Vijojn kontrollet nga policia rrugore e Shkodrës me qëllim parandalimin e aksidentit rrugor dhe ndërgjegjësimin e përdorues të rrugës për zbatimin e rregullave të qarkullimit rrugor gjatë një jave si rezultat i shtimit të kontrolleve në kuadrin e masave për sezonin turistik. Janë proceduar penalisht 6 drejtues mjetesh për vepra penale drejtimi të mjeteve në mënyrë të parregullt. Janë pezulluar 23 lejë drejtimi nga këto, 18 për tejkalim të normave të shpejtësisë, 3 për drejtim mjeti në efektin e alkoolit dhe 2 për shkelje të tjera, gjithashtu nga shërbimet e policisë rrugore. Gjatë javës janë vendosur 852 masa administrative për shkelje si 101 masa për parkalimet gabuara, 320 masa për tejkalim të shpejtësisë, 38 masa për mos përdorim të arritjes së sigurimit, 16 masa për drejtim automjeti në efektin e alkoolit, 26 masa për mos përdorim të kaskën mbrojtëse, 50 masa për pushimin në kundërshtim me sinjalistikën rrugore, 211 masa për shkelje të rrugës të tjera të kuadrit rrugor. Policia njofton se rrisin këtë sezon është edhe monitorimi makine inteligjente dhe dron. I çdo aksi në jurisdiksion drejtërisë vendohet policisë Shkodër me qëllim evidentimin e shkeljeve të rregullave të qarkullimit rrugor që janë burim për aksidente, si dhe ndeshkimin e drejtues të mjeteve që kryen këto shkelje.